Këtë të mërkur, më 8 mars në durës, unda nga jeta për që e naturale në moshën 85 vjeqare arkeologu Fatos Tartari. A i lindi në durës, ku kreu dhe shkollën e mesme, studimet e larta i përfundoi në fakultetin e histori filologjisë të Universitetit Shtetëror të Tiranës në vitet 1957-1961. Leksionit e para i mori nga profesorët e shquar, e qërem qabej, Mahir Domi, Shaban Demiraj, Anastas Dodi, Alex Buda, Kristof Rashri, Skander Luarasi, Nasho Jorgaci, Selim Ispaili dhe të tjera figura të njohura të botës akademike. Karirën e ti e nisi në mësimdhënje gjatë viteve 1962-1970, në shkollat e mesme të qytetit të lezhës, dy vite, dhe mëtej në shkollën buqësore të golemit në kavaj, duke dhe një kontribut të të shmuar në pregatitje dhe edukimin e disa brezave që studiua në këto shkolla. Në vitin 1970, nisi kontaktet e para me arkeologjin, ku filloj punë si punonjës në muzeun arkeologjik të dursit, në përmjet studimeve didaktike, pjesmarjes në ekspedita kërkimore dhe njohës i gjuhuve të huaja, a jariti që brenda një viti të realizonte në mënyrë të pavarur sondajë dhe gërmimet e para arkeologike, duke i publikuar pa humbur ko rezultatet e tyre. Tartari ka marrë pjesë në kumtesa dhe referate në të gjitha seksionet shkencore të organizuara në durës, nga viti 1971 deri në vitet e fundit, në të cilat ishte aktiv me prezantimin e gjetjeve si pjesë e ekipeve kërkimore dhe më pas jepte opinionet e tij për çështjet që lidheshin me arkeologjinë e Durrës. Gjithashtu, ai kontribuoi me studime në Qendrën e Kërkimeve Arkeologjike në Tiranë, e cila më vonë u kthye në Institutin e Arkeologjisë së Shqipërisë. Fatu Tartari ka qënë pjesë e djetra kumtesave shkencore dhe ka shkruar botime e artiku i studime në botimet shkencore vendase dhe të huaja, po ashtu Tartari është autor i qindra artikujve devulgativ. A i ka botuar me djetra studime e artiku shkencore në periodikët kryesor të vendi si Iliria dhe Monumentet, Tartari ishte bashk autor i përmbajtje së muzeu të ri arkeologjik në durës pas vitit 1985, po ashtu ishte autor leksionesh, referatash dhe pjesmarës në tryeza diskutimi me karakter vendor, komptar dhe ndërkomptar. Tartari ka që njëftuar disa her në emisione televizive në televizionin Adrianet. Homajët në nderim të arkeologut Fatos Tartari të të zhvillohen më nëndë mars të agjesia funerale paqa për badhë muzeut arkeologik kombëtar të dursit. Ditën e premte, qytetare do mund të japin nderimet e fundit në hollin e Aleksandr Mojsiu Tartarit me homajët që do të zhvillohen nga ora 14 dheri në orën 16 dhe më pas do të zhvillohet ceremonia mortore në varezat e vjetra në durës. Pritja e të do të vijoj në ambjentet e agjensis funerale paqa, ditën e shtun të djel në oraret 10 dheri në orën 13 dhe më pas 15 dheri në orën 20. Televizioni Adrianet i shprengu shëllimet më të sinqerta familjarve, pashkënjohësve dhe të gjithë qytetarve të dursit për këtu humbje të madhe.